Pekini, kryeqyteti kinez, u mbështoll nga një pluhur i rënd që do të hënë si rezultat i erave të forta që ofrojnë nga shkretëtira e Gobit dhe disa rajone të tjera të Kinës veri perëndimore. Sipas agjencisë meteorologjike kineze, kjo është stuhia më e fortë e rërës gjatë 10 viteve të fundit. Autoritetet njoftuan për një alarm të verdh, duke informuar që stuhia e rërës do të përhapej nga brendësia e Mongolisë drejt provincave që rrethojnë Pekinin, të tilla si Gansu, Shanxi dhe Hebei. Cilësia e aerit e Pekinit arriti nivelin maksimal të ndotjes aerit, ku PM10 shkoi në 8000 mikrogram për metër kub në disa zona. Ndërkohë që Organizata Botërore e Shëndetësisë rekomandon që niveli i PM10-s të mos jetë më shumë se 50 mikrogram. Pekini përballet me stuhirëre të zakonshme në muajt mars dhe prill për shkak të afërsisë së tij me shkretëtirën e Gobit, si dhe për shkak të shpyllëzimit dhe erozionit të tokës që ka ndodhur në